Gjeti, çka keni? Hej, mirë. Çfarë të kërkoj? Po zotën e vërtet, më na jam të shku për një njeri. Për çfarë? Po me taku i shok temin. Aha. Me thënë drejtën kam patë nevojë për te. Mhm. Mi marrë dhe lek borxh me thënë drejtën. Nga 200.000 lek që kam marrë këtu, mi po mi kërkën e i ka binë lek. Me familje ke ardhë? Po, të janë këtë me të pytë, ma mos me i gjetë. Po mos me i gjetë. Po, këtë me lipoj? Ma që koncert e ke ba. Atëherë kena ba se se ti boll marë, po ku ka me t'i gjetë të? 200.000 lekë, s'po të jep më çka ke ti? Për të zotë, se s'po mendoj një gjë, po... Me O, Anton, më kuptoj që po them, nuk është se po them që s'po me jep, po ku ka me i gjetë? Se dihet po që këtu kanë ardhë po me 50 Kanë ardhë për qejf, për me harxhu lekë, normalisht që këtu s'jep kush. Tash me ta thënë drejtën e shpirtit. Ta thënë drejtën e shpirtit. Unë tash trikat e e sillemi të veç me të taku kisha i muhabet tjetër. Ha? Ma dani bëjmë muhabet ma me. Ku ma ne marr? Ma, një, dy, tri metë ma. Bashkë. Ma i... Pse, as po duket muhabet ju që i të bë kjo? Po një, ma, nuk e kam për nesën për sytë babit. Pse? Është e folë se për një gjë. Ni, ka herë kam dash me të thonë. Heki dorë, mos për, që duke mund ti? Qysh, qysh? Pa, përshtypjen e parë që ke kriju ti të unë, qa ke kriju? Që mund me ba qa dush ti, ja, kam marrë këtë botë për ty, jo? Ja, ja. Atëherë që janë këtë duar? Vetëm se më pëlqen në më. A s'vjen zore? Ja, ha doni se janë ka bëjë për në të Nuk të vjen zore boll për respektin që të kam lanë? Kryt të në hajtë doni, një një fjalë, pra. një fjalë, vetëm një fjalë, po të them gjë. Qa fjalët marrë? Një. Shkryt të në hajtë. Heke marrë të duar? E s'doli ma me, e s'doli ma me. Fol, fol që të një gjoj, fol. Pa shkryt të në hajtë se kam i marrë. Fol që të një gjoj. Pa shkryt të gjoj. Fol që të një gjoj. E fjalë, vetëm një fjalë kam me ty. Fol që të një gjoj. Po më vjen keq, më vetëm dy fjalë desh me të thonë. Jo, keq do të më marrë mu, që të sjellë kështu. Pa shkryt të gjoj keq hajtë. Es më herë të, e di fjalë, një gjë këtu. Le të qipe. Ti e kam në shtetit. Haj, Anton. Ai i marrë. Anton, që është kjo? Po që të vetëm e të më të më të këtu. Ma e falë të Ata e marrin veta, që me keta shokët e partisi, do, që me keta ti? Ik marrë burri se më ke ba me zemër. Prefti? Qa thënë? Prefti në zajë më përpara? E mirë. Qa thënë? I thonë që jemja. Në më rënë tënë? Qa thënë? Ti s'di pse më del përpara i herë. E na pa shkrytën si e hëngë dikon. E me ta zor, që mos me hangër mërë? Je, po që kjo këta ja kamera mërë? Edhe vajzë në shkollë, me hangër së tio. Po që që me, po të unë të respektova si shok si kisha mërë burë, po që që një tanë ata budalliqe. Që që të po të thënë ata fjalën? Sa mirë Ruju zot. Po të po delë një jote aty. Po normal kishë në të thonë qa të ku bën jo se hajt më. Qa ke bërë? Hangër e tio. Direkt e hangër. Ata njerëzit, ata po njerëzit tonë shikin ty. Po qa qoftë, po që mos me pa më, po i të zot. Se çfarë reagimi të bën e ti? Qa ke bërë? Po mirë. Punë të mirë? Pa, po mirë. Me gjë? Po me një hije. Po, po. Ti mirë? Me aktivitet e gjë. Po shemi herë. Po shemi. Kena ba plazh, na du të vetë plazhin. Ti baf me bëjnë. Shumë faleminderit për ju, që ja pa qa bërë. E kryve. Pa më më. Ti janë aktivitet me gjë? Pa, shumë gjë mirë sa të. Puna prapë. Po ka për li grip. Jam të maru. Në me lëmë shkajt. Shfaqja e rejtë, në 7 muaj. Qa shfaqe? E shfaqe. E stratë ku? Në Shkodër. Në Shkodër? Se rini? Mirë se vini. Si jeni? Ja, Vladimir Petana? Po, si jeni? Zoan. Alda. Qa? Ka mundësi 5 minuta? Pa tjetër, ulo. Isha me ty pak, kam me i borxhën ty. Për? Si për? Për se na më me përgoj. Ke kështu? Mu më personalisht mu, që kam marrë, s'kam marrë për kërshi. Kush me dhe probleme? Ikja, lutem shumë, se me ty s'kam punë hiç herë. Një minutë. Gjënë e parë që bane, kur erdhe u prezantove. Pa. Si kur të njihshim, nuk do të kishim pas nevojë për prezantim. Prandaj unë ty nuk njoh, edhe s'kam pse me të marrë Një gjatë, ti më ke marrë mu në përvojë, se fjala është hap, normal, e më ka ardhë deri mu këtu. Dhe më thanë. Mu më ke marrë në përvojë. Ti në qoftë se të kam gjatë borxh, hajde më kap mu personalisht, ta unë përgjigjem. Me A një tjerë kush e ke? I sekondë, Anton, se po Që më duhet mu kush e kjo, ma vlla? I sekondë, Anton. Që më duhet mu? Ka të e interesi. Po jam Terezi unë, ty të pyti kush si shaj vend, lutem. Po flas unë. Në radhë parë, sa për djeni, unë kam, s'kam absolutisht kohë për me marrë kënd në përgojë. Edhe për ma tepër, Po ti më ti ke fol, ti, Pa? Valmia Katana, je ti? normal unë jam. Normal, po tash nuk është Nadia me thonë që jam qu heret. Jo, jo. Ha, për Atëherë gjumshëm. që mund të kem thonë? Ti ke marrë në përgoj mu. Po. Ti shiko punë tuja nga Normal parë. që i shoh punët Ty e s'pi mia. interesojnë shokët e mi, as kur gjë në botë. A di se është i punë me Ty more. s'pi interesojnë më Unë valla. s'kam kohë mu marrë me shokët e mia, me shoqet e mia, jam mu marrë me Ti me më përmend mu emrin, kështu ashtu, shok e shoqe, që duhet ty, maj? Që duhet ty? S'ke nevojë më qesh, maj, nuk ka punë me qesh kjo. Kjo, Pa, ti pa, ke vi, bë. vi ka ora 12. 12 e ke bë gjysmë. shumë Një mirë, pa ë? gjë. Jam A, bërë më në njëse. mirë, pa normal, si Fajin, mirë duhet do të me gjetë e vedi, jo të tjerë. Por Jo para se marrë me fajin. më taku mu, kishe dash për me Një për me i zgjidh Sqaru taku me mirë i vete. tham, emri ja ta përmend, Mhm. ti mund t'jesh kush da unë se qaj kryt hiq, O, vajza. unë s'ma nin hiq, O vajza, e si ja di, s'du me ja dit për kërkën në botë, o vajza. a dakord, Në radhë lutem parë, shumë vajzat në na i radhë lën parë, llapet. Po të sqaroj që unë me, me këtë lloj nivelit, me këtë lloj a, të folërit, unë nuk merrem gjë që ti do të më dallu vetë se Një gja, si po flet ti se po të flas unë. një ma ide, s'ka rëndësi se si flet ti e si flet, unë gja bësh ty, kam që merr në përgoj, shokët e mia, qa, qa je ti më në fund fundit, kot me di qa je. Po, Qa ka, qa ka marrë në përgoja? Mo më nga marrë në përgoj, Mirë, kja, qa është kja me një marrë gjatë mu në përgoj, unë se qaj kryt për kërkam maj. Në rregull. Më Unë vjen se mirë qaj që kryt nuk e për çoj Ne, ne, kërkam. ditë vete, për më kërkam. vjet. Për derisa Për s'pas një ke çaj shkodër kujt me për kërkam, thanë, pse se pse çaj pa kujt. çan kujt për fjalët e mia? Fjalë tuja, po qa je ti si merr mu në përgoj, kam marrë unë ty, sa herë kam pa me ty. Kam marrë në herë unë ty në përgoj. Me keme? Me i Me këtë Antonin? marrë, Me mu, ty në Me përgoj. keme? Me i Me këtë Antonin? marrë, me mu, ty në Me përgoj. keme? Me i Me këtë Antonin? marrë. me mu. Me Antonin? I qimë herë kam pa, Po, qa, me Antonin të në kam shok tavolinë. punit, me. Ti shok pune këte? Po. Ka je marrë Shok ve? pune, punë janë punë atje, jo këtu në tavolinën e për lokale, në për gjana, mas na thuj. Po, A pi se një ti je kafe, ti ai që merresh me pi fjalë, një jo? kafe. Alo. Pa, dakord, dakord, mirë, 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 hajtë se, dakord, qa. Një A gjo, pra se ti tek e ai që merresh me fjalë e jo unë, se ti po më një thu gjo. shok pune me Antonin. Ti s'ke nevojë me më Po kallzu mirë, mu. atë kam përmend unë ty që më ke përmend ti Po mu. kush njeh ty më motër? Po as të... Po kush njeh ty më? Si Po se kush më jam merret maj, me për ty? derisa të jam rrit me marrë ti mu në përgoj, ti Pa, më një shumë pa. mirë se kush jam. Unë ty. Pa pra, Sa herë më shoh gjithsej në përshkollë që të sa marrë herë, ty në i qimë herë kam pa, Mos ja ball sa herë po, kam pa me këtë retoneshti, mas më E. bën Me mu mu? si me kanë. Qa, qa. E, s'kam bezdit Qa, shumë. qa, ardhe, Me gjitha të, si për qa kam Qa, marrë? ardhe, ma beto? Po, mua vetë kam marrë me ba, Qa kam ke, pa, kemi kam këtë? marrë. Qa ke, kemi këtë? Ha, Ka qa? për vedi. Ka për vedi, po Po, më qa? vedi e ka pa unë. Nuk jam prej aty në që shkej i kapi kuda. As Si? ma një hiq. Nejse, Gjithë aty një po nejse. shihin ai tash prap. Në si dush ti, mund s'ka kam frikën kujt Shkodër. Normalisht që flasim si të dush, po Si dush ti po flasim na, edhe me marrë ti mu në përgoj nuk ke shanse. Mos e po. Dakor? Preti sekond, ti këtë se po flasim. Pa, pa. Ja, ja. Ai, ai vjen vetë, vjen vetë ma vonë, i merr të dyja. Ha, ha, të- me gjitha. Haj, Ke ka ka shumë e lezetshme. shok. Që di unë që, prej të zot. E pike se, ku na puftisën sa njerë. No, tash po shkena i gjafë. Unë asë një isha njëra parë që përshifra në merë, me e ka këta, këta gjana i ka Shkodra. Nuk i shmanget dot, dashje pa dashje. Si është puna se të shubana o si e bezdisme. A, po shkena i vajtë. A, po Du në me me, shku hajde ma ma unë vonë. pa qaru muhabetin, unë nuk shkej në shtëpi teme pa qaru muhabetin Ti me me lon, të me tjerë. lon këtë muhabet me ikë punë tona me Ja, na? unë në punë teme nuk i ju kjo ka mundësi mu që me mujt esha dhe me ardhë me mua dhe me qaru muhabetet. Bashkë, unë e ti, bashkë. Po që kujtohe, maj, se unë s'ma nin hiq, hiq maj. O, shti pak mami, o, jo, unë se kam në Jo, me ka tikun këtë. Ti ke mu që me mu me ardhë me mua, me qaru muhabetet bashkë. Ta po i skerin muhabetet veti, herë, ma ta po i skerin muhabetet me mu. Me ty ma i do i qaru. Me vetin me skeru, me mësu me fol, herë, Unë me mësu me fol, dhe me mësu ti mu me fol. Tu e gjithë me bati kështu, Kush je ti maj? Unë? Kush je ti maj? Ha, ti do me mësu mu me fol, kush je ti më Vajza, çka ke maj në Kush je ti? Ha maj më thuj herë, kush je ti atë E gja, ke pia? Kush je maj? Normal, që normal, nuk bëj kështu si puna jote. Pa ti s'bën si puna jeme, ki bë boll, ça del me bë ma? Që, për shembull. Ça, ki bë boll me bë nejsh? Një vajzë nuk nuk fale dhe me bë si gore. Ulu fol si njeri. O, vajza ashtu. Ti herë ça? Fol si njeri. Pa ça me fol si njeri me bë nejsh? Me ty me fol si njeri unë? Pse? T'ja përshtypje nuk ta nuk ta jap atë si me fol si njeri? Po respektin po e jep ti tu na marrë nëpër gojë, nëpër Shkodër, ça? Në, si për shembull maj, a të thash? A ta thash i herë? Më vjen shumë keq, më vjen shumë keq dhe më thonë S'ka shumë keq me bë nejsh. Mu quj tash më me mua, më sqaru muhabetet, bash. Se kam në me po deshe, s'kere me vedin. Si s'ke me me maj? S'kerova nuk kam, nuk Ça maj? Si sa si gjo borxh nuk them. A si gjo borxh, si si të të shoj Unë kështu? Ha. S'ke asi gjo borxh edhe po më rrin serbes. Ka një të shtyja, gjo me di, vaj. Ça marrë ti, mos na mërzit i herë ti. Ha ti. Ça? Po ta marrë, po ta jep ndonjë përshtypje që të dukem kështu, jo, kot fare? Ti po ta jep përshtypje se po duken e kot fare që nuk ulesh me bë muhabet si njeri. Ço më i dalim jashtë e bëjmë muhabetet jashtë unë e ti, se këtu në Berlin këtu, këtu, këtu pra i 110, unë e ti i bëjmë muhabetet jashtë. S'ke ardhë për mu, po ti bëllë që të fletë mu, mu që edhe me dalë jashtë. I tash të dyja, bashkë, hec. Se kam në më, ec. Ti, edhe, edhe mos më qesh hiq, se si e gjo, kush e di qa me qesh ti mu. Po deshe mujt, po s'deshe jepi pamba dhe shkallë i rënë mua në tanë shpiju ti, s'ke nevoj, ti marrë me mu me sqaru muhabete dhe s'ke nevoj me mu zgërdhi mu. Po deshe për me Ta jep përshtypjen gjo, se mu zgërdhi ti me mu, ha? Ça duke mund ti? E ty po ta jap përshtypjen që me fol kështu me mua? Po normale. A di si është i punë? Si është i punë? Se boll dorova, i kris bëthën edhe i kam i ka kjo ardhë. Si është i punë? Se boll dorova, i kris bëthën edhe i kam i ka kjo ardhë. Si është i punë? Se boll dorova, i kris bëthën edhe i kam i ka kjo ardhë. Unë ka kam marrë? Ajde, se s'jam... A do me të gunë për ka kam marrë? Ha? Ajde. Ha? Tregoj unë ty më për ka kam marrë, unë ma. E gëzësh. E ma mirë prapa? Shikë e për ka kam marrë unë. Oke prapa. Oke prapa. E halë. Po prap jo marrë burë. E halë prapa. E halë prapa. Pa fol fjalë të ndryta në punë, e? Fjalë të ndryta? Po, pa fol fjalë të ndryta. Prap ti me mu. Prap ti Edhe ti prap, çu. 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 Del. Del. Del jashtë. Ja, mos më delni më përpara. Prap ti, je në plazh, po më leni rehat, të shas të palma, në më për mbën. Ah, marr ben, marr ben.